Zyrat e Këshillit të Qarkut të Vlorës, institucion ku ndodhen dokumente të një rëndësie të veçantë, ran prej grabitjes në të gdhirë të së martës. Një person i maskuar dhe me armë hapi me forcë dritaren e zyrës administrimit të mbrojtjes së tokës dhe pronave dhe mori prej aty disa dokumente. Më pas ai u largua nga dera duke kërcënuar rojen e zyrave, i cili ishte personi që konstatoi grabitjen që kishte ndodhur dhe njoftoi drejtuesit. Shefi i zyrës administrimit të tokave pranë Qarkut të Vlorës u shpreh se janë vjedhur zyrat më me rëndësi të Qarkut, ndërsa pas inventarit do të saktësohet se çfarë dokumente shu grabitën. Rreth orës 24:15 minuta jam njoftuar që kanë hapur zyrat. Një person ka ardhur këtu me mjetet forta dhe ka hapur zyrën. Zyrat e pronave. Në njërë erdha këtu, gjeta policinë, gjeta rojet dhe po merret policia. Njëkohësisht po bëjmë dhe një inventar. Jemi në proces duke bërë një inventar për të saktësuar çfarë mungon. To janë zyra të një rëndësie. Në raport me zyrat e tjera të Qarkut ka një rëndësi tjetër. Qofse ka humbur një dokument origjinal ka një rrezik se s'mund të krahasohet me dokumentin fotokopjo. Roja ka konstatuar. Sipas të dhënave ka hyrë nga dritarja tek zyra e zëdhënësit dhe pastaj ka dalë nga dera kryesore. Kështu që edhe dera kryesore ka kamera. Ndërsa zyrtarisht ende nuk janë zbuluar çfarë dokumente shumë grabitën nga zyra e Këshillit të Qarkut të Vlorës, News 24 mëson se aty u vodhën dy dosje që përkasin zonës së Dërmiut, të quajtura formular 6. Një prej dosjeve mësohet se është e kallëzuar në prokurorisi me probleme, ndërsa tjetra është në shqyrtim. Kadastra e Vlorës vazhdimisht ka prodhuar problematika, nga ku SPAK disa herë ka sekuestruar dosje me rëndësi. Gjithashtu lëvizjet e drejtorëve në këtë institucion kanë qenë të shpeshta në pak muaj, ndërsa numëron edhe ankesat më të mëdha të banorëve që kanë të bëjnë me regjistrimet apo legalizimet.